Përshëndetje, unë jam Gjankarica, Lugati, dhe kjo është intervista e me Gjardet Sekonqa për Privé. A kështë dërt me qenë 20 vjeqë? Po. Për që farë syje? Për gjithë shka. Më mirë i pasur apo i bukur? I bukur. Me kë e krason vetën? Nuk e krasoj maska. Nësa ora zgjohesh? Ora 4-5 më gjesit. Me kë e ndonë shtratin? Vore gjithmonë. Me kë e ndojtë e mbrom? Mbrom vetë jam konë, se jam konë Prishtin. Personi më i dashur? Nona. Hera e fundit kër ja kengu shokot? Gje. Kujt? Një dosë punës. A e gjelaz? Ka një herë. Auton do një herë me autobus lokal? Jo. Kush është diva e estradës? Iraj Strefi. Më mirë, pa mjekër a pa flokë? Më mirë pa mjekër. A mund t'a paramendosh jetën pa alkohol? Po. Nëse njerëzit do t'ishin kafshë, cila do doje të ishe? Shen. A ke përdorur seks toj me virgjeresha? Me virgjeresha jo, ama kam përdorur. Cilën lodër seksi e preferon? Preferoj shumë, kështu që e kisha dallu mas shumë ti e kokrin. Nëse edhe mbi emra do shkurtoheshin si emrat, si do e kishe mbi emrin shkurt? E, kari. Më mirë marrëdhënie treshe apo ngrop? Treshe më mirë.